di pse qan ti? Se ka ardhur momenti t'ia thush njerëzve gjërat në sy, Ja ato kam që ke thënë mbajt gjithmonë në brenda. sy. E di ku e kam hallin, se gjithë jetën kjo më ka ndodhur. Çfarë unë e kam thënë në sy, nuk më është thënë në sy. Dakor? Dhe kur vjen momenti, ë, pap, i nxjerrin sipas qejfit vet. Po nuk e kam për këtë fare, as nuk më intereson. Tanja, Nuk më intereson fare. dëgjoj. Për të thënë fjali kot, po nuk kam, s'kam jetu ndonjëherë për fjali kot edhe për të bërë bujkot. S'kam jetu kurrë në jetë për këtë. Po të kisha dash, do kisha bërë çmendurira që jashtë. Kjo Gjatë që jetës time, nuk kam bërë çmendurira, e kam mendu jetën ashtu siç e kam jetu siç kam dashur dhe pikë. Dhe këtë rrugëtim e kam bërë siç kam dashur unë. Në interes të askujt, E ke bërë as pas shumë bukur. mëngës askujt, nuk jam kapur E ke pas bërë shumë mëngës dinjitoz. askujt. Tani, më, As nuk i jam tani, po qa ma hakërryer bën askujt për asgjë. Qa e bën atë? Rri u. Jo, nuk po ta bëj, po të them unë. Jo, mua, jo këtë, jo këtë. Jo këtë klasin. Atë dorën që është para ty. E, po. E ti, shiko. Po jo, do të gjem.